Pse s'po kthehesh krejt? Vallaj, e kena bo nijet m'u kthy, po edhe pak dej ta ndreqmi shpinë, t'i ndreqmi do sene tani, inshallah veç që na shnosh e mirë. Do me thonë ti je prej atyve që veç ke shku me punu, mi bo do pare, mi ndreq kushtet edhe m'u kthy. Vallaj po, pse jo? Përshëndetje. Si je, a je mirë? Po çto, mirë jo? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisionin 05, prej nga jeni? Ferizajt. Ferizajt. Po. Jeton Ferizaj? Jo. Jo. Ku jeton? Në Francë. Çka punon, me çka merresh atje? Vallaj punoj në Baustelle, me ngjyra. Në Baustelle? Po valla. Sa është e vështirë puna që e bën? Vallaj boll. Veç ai që të rren. Veç ai që. Vallaj po. Që sa vjet je atje, që sa vjet e bën këtë punë? 13 vjet. 13 vjet. Po. E po të vështirë me u ambientu atje ku shkove në fillim? Po vallaj shtirë u kon shumë, si azilant mo, dhe i banëm letrat. Ma herët këtu ça ke punu? Ma herët këtu kena punu ndërtimtari. Profesioni i njëjtë? Profesioni i njëjtë, si krejt shqiptar, shumica, veç ai që të rren, valla. Po, po tash sot ka ndryshu jeta, mas 13 vjetë. Boll. Shqyr Zotit, mas pari shnetën me pas, tjerat, elhamdulillah, mirë. Tjerat bohen gjithë. Elhamdulillah, si ta ki shnetën, tjerat. Ashtu, po tash edhe varësën me shqipu. O, po del qështu ka njerë, po qel, po del pi, pi gjyksit. Çfarë do me thonë kjo ka për ty, pasi që e mbon pas vetes? Do me thonë që mi kallzu vetes që je shqiptar, o vlla. Kallzoj vete? Vetëm kaq? Vallaj, po. Në rregull, që jam, unë po du me të pyet tash në këtë muj, se jemi ende larg realisht pushimeve verore. Për çfarë arsye ke ardhur këtu? Ke pas ndonjë punë apo? Vallaj, pak me punë, pak te shpia që të do punëtor dhe senet e ndreq. Pak me pru nonën me shku në banjë se. Okej, do me thonë çdo herë i kaloni pushimet këtu edhe ndoshta më shpesh se një herë në vit vini. Vallaj, mas shumë të 6-7 herë në vit vi. 6-7 herë. Po, valla. Po ka shpenzime shumë? Vallaj, ka, po tash ka me bon. Po të ngrejnë veni e të vlla. Po të ngrejnë. Vallaj, po të ngrejnë. Pse s'po kthehesh krejt? Vallaj, e kena bo nijet m'u kthy, po edhe pak dej ta ndreqmi shpinë, t'i ndreqmi do sene tani, inshallah veç që na shnosh e mirë. Do me thonë ti je prej atyve që veç ke shku me punu, mi bo do pare, mi ndreq kushtet edhe m'u kthy. Vallaj, po, pse jo? Mi ndreq kushtet, me mujt me ardh, me ardh në vend tonë, mirë është.